Do të lidhemi tani me Arton Mulliqin, i cili po e përcjell vizitën treditore të Osmanit në Shqipëri. Arton, mirë mbrëma dhe na thuaj cilat ishin mesazhet kryesore që dha dhe mori Osmani në ditën e parë të vizitës. Mirë mbrëma, përshëndetje nga Tirana për ju në studio dhe gjithë shikues të Radio Televizionit të Kosovës. Në kronikën që sapo u transmetua, janë dhënë thekset nga konferenca e kryetarës së kuvendit përkasisht ushtruesës së detyrës së presidentit të Kosovës Vjosa Osmani në konferencën e përbashkët me presidentin e Shqipërisë Ilir Meta. Interesimi i medjave natyrisht ka qenë i madh për të përcjellur këtë konferencë pas takimit Osmani Meta. Ne kemi shkëputur thekset të kësaj konference që kanë të bëjnë me zhvillimet politike në Kosovë, të cilat natyrisht janë interesi edhe qytetarëve të Kosovës, por takimi i përbashkët Osmani Meta ka kaluar me diskutime edhe për tema të tjera që kanë të bëjnë me bashkëpunimin mes të dy vendeve, sidomos në kohën e pandemisë, me mundësinë e bashkëpunimit edhe të ardhjes së vaksinës anti-COVID-19, e cila siç ka thënë edhe Osmani edhe Meta, do të jetë tani një donacion nga BE-a për vetëm 20% të popullsisë së Kosovës dhe Shqipërisë, por natyrisht do të angazhohen të dyja vendet për rritjen e mundësisë së vaksinimit më të madh të qytetarëve. Ka pasur edhe diskutime të tjera në takimin e përbashkët të Osmanit dhe Metës. Edhe një herë kreu i Shqipërisë ka përsëritur se ideja që ka ekzistuar dikur për shkëmbimin e territoreve në mes të Kosovës dhe Serbisë është e rrezikshme, ai ka thënë se asnjë eksperiment i tillë nuk guxon të lejohet në vendet e rajonit, pasi që kjo do të paraqiste një rrezik të madh. Meta ka thënë se Kosova dhe Shqipëria vazhdojnë të mbesin faktorët kryesorë të stabilitetit dhe të sigurisë për rajonin dhe se e vetmja alternativë për të dy vendet, por edhe për vendet tjera të rajonit, është antarësimi në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Ndërsa ushtruesja detyrës së presidentit të Kosovës Vjosa Osmani ka përsëritur edhe një herë qëndrimin e saj sa i përket mini Schengenit. Kjo ka ardhur pas interesimit të mediave të Shqipërisë se çka do t'i thotë Osmani nesër kryeministrit Rama, i cili ka përkrahur një ide të tillë. Ajo ka thënë edhe një herë se qëndron mbrapa idesë se mini Schengeni është një ide e cila do t'i bëjë dëm edhe Kosovës por edhe vendeve të rajonit dhe se këtë qëndrim do t'ia paraqes edhe nesër kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama. Vlen të theksohet po ashtu se në vizitën e saj treditore në Shqipëri, presidenti në detyrë e Kosovës Vjosa Osmani do të ketë takime edhe të tjera të rëndësishme në kuadër të vizitës në Tiranë. Nesër në mëngjes në orën 9:30 do të takohet me kryetarin e kuvendit të Shqipërisë Gramos Ruçi, në orën 10:15 do të bëjë homazhe tek varrezat e dëshmorëve, në orën 12:30 do të drejtohet deputetëve shqiptarë, me çfarë do të ketë një fjalim në kuvendin e Shqipërisë, në orën 16 do të ketë takim me kryeministin e Shqipërisë Edi Rama, ndërsa të premten do të ketë takim në mëngjes në orën 10 me kryeun PD-s Lulzim Basha, ndërsa në orën 11:45 do të takohet me kreun e Bashkisë së Tiranës Erjon Velia e më pas do të shkojë për të takuar me ish-kryeministin e Shqipërisë dhe shkrytarin e Partisë Demokratike Sali Berisha. Të gjitha këto takime do t'i përcjellë Radio Televizioni i Kosovës, ekipi që jemi këtu dhe do t'i sjellim të gjitha informacionet e detajuara tek shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës në edicionet tona informative dhe emisionet e tjera. Kaq nga Tirana, një natë të mirë për ju dhe shikuesit tanë. Falenderojmë për këto informacione të drejtpërdrejta nga Tirana.